28 administrator subjektesh të cilët kishin zaptuar në mënyrë abuzive hapësirat bregdetare në plazhe u proceduan penalisht nga policia. Në Durrës u vënë në hetim 7 pronar. Sipas policisë, gjatë kontrollit përgjatë vijës bregdetare për rroja Gajit, Plepa, Ura e Dajlanit, u vure se këta persona kishin zënë hapësirën publike duke vendosur shezlong dhe çadra pa leje në organeve kompetente. Në total u sekuestruan rreth 478 shezlong dhe 239 çadra, ndërsa u verifikuan 80 subjekte. Ndërkohë në qarkun vlorë, gjatë kontrolleve të zhvilluara në territorin e plazhit të Zvërnecit, Radhimës, Himarës dhe Sarandës, u gjetën 8 subjekte pa leje ku u hoqën 132 shezlong dhe 66 çadra. Raste abuzive të zaptimit të plazheve publike u konstatuan edhe në plazhin e Semani, Darzezës dhe Divjakës. 13 pronar subjektesh sipas policisë u vunë në hetim pasi kishin vendosur 799 shezlong dhe 398 çadra, pa marrë leje për katse në portalin i Albania. Ndaj tyre rëndon vepra penale pushtimi i tokës, ndërsa aksioni do të vazhdojë edhe në ditët në vijim.